Edhe siç po ju thoja për supën, se s'na lazoi. Unë dëta këtu Djola, që është nutricioniste e njohur edhe shumë specializuar, e cila besoj që mund t'ju përgjigjë të gjithëve lidhje me këtë dietën e kësaj supës, nëse është e shëndetshme apo jo, nëse duhet bërë apo jo, ka një mendim shumë më profesional se sa imi. Duroj një sekondë. Dhe po ju thoja që për mua ka funksionuar sa herë që më është dashur, pasi kam ngrënë shumë për një periudhë gjatë kohore si këto pushime, që ishte Turqia, pastaj Jala, pak verë, kështu. Kështu që shërben si një lloj detoksi. Të unë të ka funksionuar, po unë këtë jashtë e dura, kështu që Djola e di të pyesni Djola. Pak verë, kështu. Kështu që shërben si një lloj detoksi. Të unë të ka funksionuar, po unë këtë jashtë e dura, kështu që Djola e di të pyesni Djola.